Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Sot, në fakt, juftoj që të ndiqni bisedën me doktoreshën Leonora Sparqa nga Kosova, e cila është alergologe dhe imunologe. Dhe në këtë takim profesional të mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut që u mbajt në Strukë, mes të gjitha tyre mjekëve takova këtë dhe më provokoi apo jo që të trajtojmë këtë temë nga se tani si jo gjatë gjithë kohës ose vitit sulmojnë alergjit ose janë akute alergjit dhe problemi me imunitetin. Por më gjersisht për të mësuar se çfarë krejt është alergjia, se çfarë krejt është rënja e imunitetit, ne do mësojmë nga doktoresha Sparqa. Nderimet e mia doktoresh dhe faleminderit që ndave kohë, u ndave nga shoqëria, nga ligjeratet për të mësuar realizimin e këti emisioni. Jeni nga Kosova, jeni pjesëmarrëse në këtë takim. Si do e kishit vlerësuar fillimisht këtë takim, rëndësinë e këtij takimi për ju dhe gjithsesi pastaj për shikuesit e Provitës, detajisht rreth problemeve më të shpeshta në fushën e alergjisë. Alergologjisë në fakt. Përshëndetje për ju, për të gjithë auditoriumin dhe ata që na përcjellin. Ishte kënaqësi e imja shumë e madhe që t'ju takoj juve. Kam pas përvojën që të dëgjoj në takimet paraprake, intervistat e realizuara nga ju dhe me të vërtet jam shumë e lumtur që mu dha kënaqësia të jem edhe unë pjesë e emisionit tuaj. Sa i përket pjesëmarrjes në këtë takim, pa dyshim që pej përvoja u paraprake, ishte një moment i papritur për mua edhe jam shumë e lumtur që gjendem këtu dhe kam mundësi të dëgjoj kolegët nga të gjithë viset tjera shqiptare dhe të ndajmë përvojat së bashku. Normalisht ne edhe në takime tjera kemi mundësin të shifemi, mirë po, kjo shoqëri në kombinimin me ambientin e bukur të Strugës edhe me trejat shkencore që po i shpalosim këtu, është e paparë, dhe është kënaqësi dhe nderi veçantë që të jemi këtu. Doktoresh, po thuaj se shumë smundje janë të lidhura me alergjinë ose i gjeneron alergjia, por ne shpeshherë, du me thonë, e anashkallon të çështje dhe së disë. Vetëm ata që shkojnë në mjek, diagnostikohen e disë kanë probleme me alergjinë dhe disi dhe njëre dhe nuk atjesht as nuk e marin konsiderat se mundësimi alergjitë qoftë në ushqim, qoftë pse jo edhe në kozmetik, e në shumë qka, mos të flasim për blure, kështu me radhe disi ndoshta shpesher të shtishim, kolitemi, në gjokës nuk kemi asgjë, po ja që nuk e di, ndoshta lëmbojmë nga alergjia, por normal, juve do jo lëmë dhe ta ish në sëqaroni problemet nuk të shpesh, ose pse të mëse sëqaroni edhe definicionin alergjit. Pa tjetër, marë në përgjëtësi imunologjia, si shkencë është relativisht e re, dhe fatkeqësisht në botë, qysh në kohët e më hershme, edhe deri më sot nuk ka pasur një njohuri të mjaftueshme. Edhe sot kur flasim për ndërlidjen e simptomave të alergjisë me simptomat e përgjithshme, smundjeve tjera, pikrisht bën kjo që alergjia të jetë pak më e vështirë në diagnostifikim për shkak të ngjajshmërisë së simptomeve. Ma përpara, do me thënë nuk është ditur fare për alergologjinë dhe për alergjinë në përgjithësi. Mirë po tani, me zhvillimin e shkencës edhe rritjes e informatave, atëherë njerëzit kanë filluar të mendojnë dhe të shofim se një ftofje e stërgjatur nuk mund tjetë vetëm ftofje, mirë po të kërkohet edhe mundësia se mos është ndonjë një alergji eventuale. Me alergji nënkuptojmë paraqitjen e tepruar të reaktivitetit ndaj alergjenëve apo substancave tek të cilët, tek njerëzit normal nuk japin alergji. Në me thënë, me alergjin apo atopin, nënkuptojmë një farë forme rritjen e ngacmueshmërisë së tepruar. Në me thënë, ku këtu kemi një prag më të ullët të ngacmimit, ndaj alergjenëve që tek njerëzit tjerë që nuk kanë alergji nuk shfaqin fare simptoma. Pra këta njerëz janë më të prirur që të reagojnë ndaj substancave, që të njerëzit tjerë pra nuk japin as simptoma dhe as sëmundje. Alergologjia tani më gjendet edhe është në një fazë të zhvillimit të hafshëm. Ekzistojnë disa mënyra me anë të cilën diagnostifikohen smundjet alergjike. Besoj që do të kemi kohë që për se cilën të flasim, sidomos për ato të cilat janë më kardinale apo më të rëndësishme. Mirë po, ne në përgjithësi përdorim disa testime. Testimi në alergologji kryhet në përmjet të
definimit të alergjive, qofshin inhalatore, alergjene apo kozmetike, si e thate dhe ju. Kryesisht për si standard i artë kemi skin prick testin. Skin prick testi është një test ku vendosen alergjenët në form të pikave në pjesën e parallërës. Pastaj këta alergjen do të shpohen me lancetën, që është e posaçme për këtë, edhe pritet rezultati edhe reagimi. Testet në alergologji janë teste për pneumoalergjen dhe trofoalergjen. Ndërsa, sa ju përket dermatiteve të kontaktit, edhe kur dyshojmë që kemi reakcion alergjik nga substancat dhe kozmetika, i kemi 5 testet. Në vazhdim, konform patologjisë që do të shtjellojmë, do t'ju jap informatat edhe se si bëhet diagnostifikimi i një smundje alergjike, pastaj si bëhet trajtimi, prevenimi dhe kështu me radhë. Atër shkojmë kështu, zakonisht alergjia është një smundje, është problem shëndetësor, apo si mund ta quajmë atë dhe nga ana tjetër është e lindur e nuk e dim, apo mund të paraqitet edhe mbrenda jetës? Po, alergjia është normalisht që alergjit janë smundje, vetë fakti që kërkojnë trajtimin nga ana e mjeku dhe diagnostifikimit, normalisht që bëjnë pjesë në tipet e hiperndjeshmëris apo të ndjeshmëris e organizmit. Këtu edhe që lënë është egziston thelbi alergjive apo i atopis. Do me thënë, këta persona që kanë alergji janë më të ndjeshëm, si që thamë edhe më herët, se persona tjerë që nuk reagojnë dhe i këtyre stimujve. Alergjit, në fakt, janë së mundje që kërkojnë një kujdes të veçantë edhe fatkeqësisht për cilin nga ana alergologut për një kohë më të gjatë. Në mesin e smundjeve, që besoj që ju keni informata, janë rinitje alergjik, asma alergjike, urtikarja, angioedema, pastaj dermatitet e ndryshme, qoftë irituse apo me natyrë alergjike. Sa i përket pjesës e trashëgimit, po, pacientët që kanë alergji në genotipin e tyre e bartin gjenin për alergji që gjendet në kromozomin e 6. Edhe ky gjen normalisht që do të trashëgohet në fëmijët apo në pasardhësit. Kur janë të dy prind me alergji, atëherë gjasa që një fëmijë të trashëgoj alergjin është 50-50. Ndërsa në rastet kur është njëri prind, atëherë një të tretën prej pacientëve mund të paraqitet, po, alergjia është e trashëgueshme. Gjithmonë, kur marim një anamnezë të thukte dhe strikte, e shohim që ata fëmi, edhe nësi ju mungojnë prind që s'kanë simptome, do të gjindët një familjar, qoftë, gjagja, hall, teze, daj, që ka simptome të tila, që na flet për trashëgimin apo karakterin hereditar të smundjeve alergjike, do me thënë nëse e kanë pararësit, edhe dikush për fëmive do të shfaqë. Tash, çështja që ju më pytët, se si ndodhë kur paraqiten smundjet alergjike, kjo më varet edhe prej mënyrës se si reagon organizmi. Ekziston një prag i caktuar që duhet të arrihet në mënyrë që të shfaqet apo të shpërthej smundja alergjike. Kur flasim për mënyrën e shfaqjes, shumë ka rëndësi edhe ekspozimin ndaj alergjenit të caktuar apo mënyra e jetesës. Tek pacientët me alergjinë pluhun edhe në polene, për shembull tek pluhuni ka rëndësi, këta i quajmë edhe indoor alergjens pluhurin, sepse gjendet brenda në shtëpi. Ka rëndësi edhe stili jetës. Ekzistojnë sa i përket me që se po flasëm pej trashëgimis, janë dy hipoteza me antët të cilës paraqiten smundjet alergjike. Si pas hipotezës së higjienës, në me thënë kemi mbizotrimin e limfociteve të helper 1 dhe të helper 2. Nëse fëmiju do të rritët në një ambient steril dhe nuk do tjetë në kontakt me mikroorganizmat apo me alergjenët, atëherë tekaj do të dominojnë limfocitet të helper 2, të cilat janë përgjegjëse për alergjisë. Nëse fëmiu gjatë gjithë kohës është ekspozuar edhe ndaj virozave të ndryshme, edhe ndaj ambienteve të hapura që kanë alergjenët e caktum, atëherë vjen duke na urrit të hënishi që bën mbrojtjen nga virozat, bakterjet, të ky fëmi gjasat për paraqitjen e alergjive janë më të vogla. Ky fëmi edhe pse ndoshta ka qenë e pakëndshme që është smuma shpesh, mirë po ka kriju në një repertoar imunologjik të me varietet të madhë.
Kështu që në momentin që do të bjen kontakt me smundjet e caktume, ai do ta ketë një farë mbrojtje iniciale që nuk lën smundja ose të bëhet me një klinik të rënd, apo edhe të mos shfaqet fare. Kjo vjen për shkak se në teorinë e hipotezën e higjienës, do me thënë kemi balancinin në përmjet të limfocitit të helpër për një dhe të helpër për dy. Ndërsa fëmijët që janë të mbrojtur, do të kenë tritën të helpër për dyshin edhe si rezultat shfaqjen e alergjive. Një detaj ose një çështje që më ka rënë sy apo jo ose shpesh e dëgjoj është edhe fakti se shumë kush me të vërtetë nuk din, ne thamë edhe në fillim, se ka probleme ose është alergjik në ndonjë substancë, qoftë në pluhur, qoftë në ndonjë ushqim, edhe pse nëse është në ushqim ajo me njëherë do të thonë reagon, reagimi është shumë më i ashpër ose mund të jetë edhe i rrezikshëm apo jo nëse nuk reagohet me ku. Po kemi ca simptome të cilat ndoshta na bëjnë me dije se mund të jemi alergjik. Flas për këta persona të cilët nuk kanë vizituar mjekun, nuk kanë bërë këto testet, kur është momenti që të bëjmë një test ose të na shkon mendja se mos eventualisht jemi alergjik ndaj ndonjë substance apo diçka e tjetër. Kur është fjala për alergjitë respiratore, pra të traktit respirator, zakonisht shkon më gjatë diagnostifikimi i tyre, për arsye se simptomat janë të ngjashme me viroza edhe me ftofje tjera, edhe fatkeqësisht dëmi bëhet e pacienti kur gjithmonë trajtohet si një ftofje e zgjatur. Për fat keq lutem, edhe dëmtohet shëndeti i pacientit ose mund vi deri te krijimi i rezistencës antimikrobiale pikërisht për këtë. Testi alergjis nuk është thjesht invaziv, edhe është një lutje e përgjithshme që një fëmijë që smuhet shpesh me ftofje të shpeshta, gjithmonë të kihet parasysh të kryhet një testi alergjis. Për arsye se ndron mënyra e trajtimit, pse një fëmijë trajtohet me antibiotik, kur ka nevojë për bana kundër alergjisë, edhe ndoshta ka do të ketë nevojë më shumë për preventiv, që mos të vinë kontakt me ata alergjent në të cilët është alergjik. Testi alergjik i alergjisë, skin prick testi, nëpërmjet të lëkurës bëhet prej moshës 3 vjeçare. Kushti për të bërë një test i alergjisë është që pacienti të mos jetë në ndikimin e barnave, sidomos atyre antialergjike për arsye se e frenon reakcionin. Mund tjetë i sakt testi, apo jo mund të kapohet mund tjetë falc pozitiv apo falc negativ. Pra, kushti është që pacienti të mos jetë në ndikimin e barnave, edhe pjesa ku vendosët të testi, skin prick testi, lëkura të jetë intakte, pa dëmtime, pa gërvishtje, për arsye se nëse një pacient veç ka alergji, po nuk e dim këtë çështje, atëherë në momentin kur e qesim testin, reagimi mund të jetë te i egzageruar edhe është fati mirë se në testimin në alergologji, sidomos në skin prick teste, përdoren substanca që janë shumë të purifikuara, edhe gjasat edhe të purifikuara edhe të standardizuara, kështu që gjasat për me dhonë një reakcion të përgjithshëm, me pasoja fatale janë të vogla, mirë po gjithsesi ne duhet ju përmbahemi konditave të cilat janë të nevojshme para se të performojmë një test të alergjisë. Doktoresh, edhe një sqarim pak më të detajzuar ose të kuptueshëm për neve, për laikët themi, thënë kushtimisht, shpesher kolegë të juaj të cilët i kam intervistuar më parë, domethënë në emisionin Pro Vita, kam pasur çefti pyetës, dallon kolitja kur je, domethënë nga ose lëngon nga një bronkopneumoni, nga ndonjë ftohje, nga ajo e alergjisë. Këtu ndoshta edhe është ajo dilema më e madhe që ndoshta mendojmë se jemi për që ato, për dhe për këtë arsye mbesim po. Shpesh herë, domethënë e lëm anash ose shkojmë me ndonjë shirop kundër kolitjes, me ndonjë antibiotik e kështu me radhë. Por nëse nuk gaboj, kolitja dhe simptomat janë pak dallojnë nga kolitjet e zakonshme që janë domethënë me apo jo. Toto alergjis janë më të shprehura në mëngjes edhe janë gjithmonë të rastet më të rënda është i pranishëm vizingu apo fishklima, kolla gjatë natës dhe herët në mëngjes, sidomos gjatë ekspiracionit. Do me thënë, kure nëzjerim frymën edhe gjithmonë një prej pytjeve për diagnozë diferenciale tek personat me alergji e bëjmë, a mundesh me marë frymën apo ma probleme ke me nëzjerë. Do me thënë, te ekspiracioni, për shkak të edemës inflamacionit,
zvoglohet lumeni i bronkut, edhe dalja e frymës është më e vështirë. Do të thënë gjatë nxjerrjes së frymës kemi ato fishklimat edhe shtrëngjesën apo ngulqimin në gjoksht edhe kollën. Mramje dhe në mëngjes herët, jo, ato janë permanente, varet prej shkallës së obstruksionit. Po, nuk ka kolla është një shenjë për gjithshme e smundjeve. Për atë më e mira do të ishte kryerja një testi të alergjisë. Po zëm të asma bronkiale, një prej standardeve që duhet vendosit diagnoza është kryerja e spirometris, apo matja e pikut të oksigenit gjatë ekspiracionit, për shembul. Atëherë kjo bot me pik flow meter, ku matët së është sa është acia, apo dhe me anë të spirometris. Një mënyrë e cila në mënyrë më të saktën e determinon diagnozën astmës bronkiale, është matja e kësaj vlere në përmjet të spirometris dhe dhëndja e bronkodilatatorit adekuat. Për shembul, japim bronkodilatat bëhet njëherë spirometria, e masim pefin, vlerën pra e frymarjes, edhe pastaj e japim një bronkodilatator me veprim të shpejt. Atëherë, nëse pas 10 minutave, kur e kryjmë spirometrin për herën e dytë, kemi ngritje të vlerave të pefit, do me thënë është përmisulja akurja e spirometris, kjo na flet që kemi obstrukcion. E pikrisht këtu e dalojmë alergjin prej smundjeve tjera pulmonare, për arsyet se tek alergjia kemi obstruksion të rikthishëm në ndikimin e barnave, ndërsa tek spoku për shembull, që janë smundjet kronike, pulmonale, i kemi bronkitin kronik, emfizemën, te ato më shumë shkojnë me tipin restriktiv. Kështu që nuk janë të kthyshme vlerat pas aplikimit të bronkodilatatorit me veprim të shpejt. Pra këto, s'kem prik testi, që na jep pozitivitet në njërin prej alergjenëve, edhe ngritja e pefit pas përdorimit të bronkodilatatorit janë dy komponentat kryesore që na flasin për një smundje obstruktive me natyrë alergjike. Me natyrë alergjike shumë mirë e tha. Tani jemi në sezonën e vjeshtës, dimrit, dhe disi vetë edhe deri tani disa herë e theksuat ato simptomet që nuk dalohen nëse nuk i bajmë testet. Por shpesh kemi edhe ndëgjojmë, do me thënë se i ka qytetar ose pacientë cilët vuajnë nga lakshtia dhe janë alergji. Do me thënë, ne këto gjëra nuk i kuptojmë, por ndoshta ata që kanë probleme, do na ndëgjojnë, do e gjejnë vetën. Dhe në këtë kontekst, do me thënë, normal, nuk do i përmend një emrat e ilaçeve asgjë, po thjesht kur duhet filloj me një terapi, sa gjatë duhet ta konsumojmë terapin, kemi lloj-lloj terapi dhe eventualisht a mund ta kalojmë këtë periudhë pa konsumuar ilaçe kundër alergjisë. Krejtëm varet prej simptomatologjisë, sa i përket për normalisht që këto sinonimet mjekësore në popull pak thjeshtohen edhe fillojnë të përdoren me emra tjera. Pas kryerjes së skem prik testit me pneumoalergjen, e shohim se ku është alergjia. Zakonisht në atë test është një numër prej 22 deri në 30 alergjen, edhe aty kemi polenet e bimve të ulta, barit luleve, pastaj kemi polenet e bimve të larta, ku bëjnë pjesë drunjët, dhe polenet e shkurreve. Tjetër, në këtë set, që të alergjen pra janë shkaktar të smundjeve, të alergjive respiratore, përveç poleneve, kemi pastaj epitelin e kafshve, qenit macës, varsisht se qëfar alergjeni e hulumtojmë, pastaj kemi mykrat, actinomycetes, cladosporium, e kur themi për e këtu që ndron, ajo lëtë shmëria me lakshtin. Zakonisht mykrat janë ato që popullë e përdorë si lakshti, sepse myku që rritet në shtëpi, brenda shtëpis, faktikisht është edhe si rezultati lakshtis. Edhe këtu fillon ajo ndërlidhja me sinonimeve lakshti myk, e që fatkeqësisht është një prej alergjive më të pavolitshme, për arsye se është gjithë vjetore dhe shumë shpejt kalojnë prej. Pra alergjia është një smundje që hec, fillon me hund, pastaj shkon
Në brunke e kështu me radhë, po këtë mykri është, mykrat janë më agresive dhe para rinitit alergjik pacientët mund të zhvillojnë. Do më thënë është faza prodormale, është shumë e shpejtë dhe mund të zhvillojnë asem alergjike. A shumohet alergjia, doktorish, apo vetëm bëhet? Mirë bëhet në kontrol, mirë shumë, edhe pastaj do dalim të mënyrat e trajtimit edhe ju tregoj se si janë mënyrat se si e trajtojmë edhe në se cilin stat se qëfar do të ketë nevoj. Vëq, mos të harojmë që përvec kemë prik testit, pra në rastet kur fëmit janë më dvukë se 3 vjetë, po, bët me antë IgE-ve specifike, me edhe me antë IgE-ve specifike, gjindët numri antitrupave dhe gjeshmëria në alergjenin e caktum. Si të skim prik testi, edhe të IgE-ja specifike, këtu kemi pneumoalergjenët dhe trofoalergjenët. E njëjta ndodhë, mirë po, edhe për shkak të kostos, ne e parapolqejmë kur janë mundësit me u bë skim prik testi, sepse është një standard i ardhë në alergologji. Tash të mënyra e trajtimit duhet gjatë gjithë jetës, ose mbaret nga çka lëngojmë, apo jo? Se nëse është tina e verës, a ne jemi alergjik në mykë, do të të... Ose në pluhur, po e zem. Kur pritet që kur ka alergji në pluhur, përkecimi të jetë me përkecimin e motit. Për arsye se fillon ngroja, fillon ndryshe, ndron edhe mënyra se si mbrohemi pej të ftoftit, e duke u nisur që akarienet, pra këto shkaktarë të pluhurit të rinë në senet të trasha dhe të leshta, atëre e dim që ato të tërhiqen, verës pra nuk presim me pasa si. Do shta ju ka rastis me pa që na në fillim pacientët ma alergjin pluhën, ju propozojmë që sa më e pasër të jetë shtëpia, më po të lutem, më të mos ketë, mos jetë ngarkuar, mënyrë që mos të grumbulloj pluhur. Atëherë, po e zëmë se kemi një pacient që na ka dalë alergjin pluhur të shtëpisë. Atëherë, pacientit i propozojmë që mos të vinë kontakt me plunin, të mos mbulot me gjërat leshta trasha, ku zhvillohen këto dhe ku rrinë akarienet. Normalisht që edhe mënyra ngrohjes ka shumë rëndësi, për arsye se një ngrohje me dru apo me thëngjill do të acaroj shumë frymarrjen e pacientëve që kanë alergji, për ata se për arsye se ata gjithmonë kanë një inflacion inicial të pranishëm në rrugët e frymarrjes. Pra, në masat e para kemi preventivën, do më thënë shmangja e kontaktit me alergjenet në të cilët lutem, po, normalisht edhe pacientët me alergji janë individ që duhet të zhvillojnë normalisht jetën, edhe me për kujdesje nga ana e mjekut, normalisht ta njerëz edhe leqen mbahet në kontrol, po, edhe lojtarët që marrin pjesë në lojrat olimpike janë persona me alergji që e menagjojnë shumë mirë, mos ta marrim si diçka të kryer, për arsye se jo, mund të menagjohet edhe të mirëmbahet shumë mirë, vetëm duke ju mirëmbajt planit dhe akcionit për eliminimin e shkaqeve që na çojnë deri tek smundjet apo egzacerbimet edhe përkecimet e sulmeve të alergjis. Pra, një prej shtyllave të para është preventiva. Shmangja atë sa është e mundur shkaktarit. Se po ju ndërprej kur jemi alergjik në ushqim, atëre dim edhe jo, fatkeqësisht se duhet të lexojmë çdo flutem, është kufizimi i madh, plus që reaksionet alergjike nga ushqimi më vështirë të menaxhueshme, sepse ai më veç ka filluar të tretet edhe të përthithet, nuk është diçka që në mundemi me hy edhe me ndërprej atë hallk. Po tek reaksion përgjithësi të smundjet alergjike, pra si shtyllë të parë, kemi preventivën. Në shtyllën e dytë kemi terapinë simptomatike. E kur flasim për terapinë simptomatike, duke u marë para, për shembull të një rinit alergjik, ne edhim që është blokimi hundës, rinorea, teshtimat, e kështu me radhë, pra japim barna që i blokojnë këto simptome. Alergjia, sidomos riniti alergjik dhe asma alergjike, bëjnë pjesë në reakcionin e parë të hipersensibilitetit, që është IgE vartës. Në me thënë, është reakcioni më i shpesh që ndodhë, fatkecisht të bëm pjesë edhe shoku anafilaktik që në gjithë i druemi edhe kemi kujdes shumë, sepse është një gjendje alarmante dhe jetë kërcnuse.
Pra, tek reaksionet e tipit IgE I vartës, kemi barna të cilat mundohemi që t'i blokojmë edhe t'i sanojmë këto simptome. Një prej barnave që përdoret dhe jepet në varësisht edhe prej klinikës të pacientit, po e zëmë të rinit I alergjik, do të përdorim antihistaminikët, kortikosteroidët, qoftë në mënyrë sistemike apo topikale inhalatore, pastaj kemi modifikusit e leukotrieneve e kështu me radhë. Deri sot, të pacientët që ka një simptomatologi të letë, zakonisht shkojmë me një antihistaminik në mëngjes dhe me një sprej të hundës që zakonisht është kortikosteroid. Pra është baza e mjekimit të një riniti alergjik. Nëse simptomet shkojnë duke zbritur të poshtë, atëherë do t'japim kortikosteroid inhalator, me së bashku me bronkodilatator, në mënyrë ose si terapi me dy barna, ose si të kombinuar, që janë shumë të shletësuse për pacientin, kur jepën dy barna, për shkak të mënyrës e aplikimit, edhe për shembull montelukastin, që është një modifikus që I lidhë receptorët e leukotrieneve dhe e pengon zgjatjen e reakcionit alergjik dhe qon në përmisimin e simptomave. Por, besoj që duhet kemi pushime gjatë trajtimit, apo jo? Pa tjetër dhe pikrish suksesi I trajtimit të një pacienti me alergji që ndron këto, që pacientit ketë periuda më të gjata kur është pa terapi se sa me. Nëse është e pa mundur të ndërpritet komplet terapire, atëherë të shkohet drejt zvoglimit të terapisë deri në momentin kur do të jetë për një kohë pak më të gjatë pa terapi. Këto ishin sa I përket terapisë simptomatologjike apo medikamentoze. Është edhe mënyra, është ekziston edhe një shtyllë trajtimit që është imunoterapia specifike apo vaksinat që njihen në popull, që marim vaksina kundër polenit, po, atë e kam edhe qëllimin, po, besoj që, po, jo, do t'a themi pa tjetër se, besoj që edhe teleshikusit tuaj janë prind me brenga për alergji, për fëmijët e tyre, për vetën, për kështu që do të mundohemi që ta thjeshtojmë sa më shumë që edhe ata ta din se për çka po flitet. Pra, imunoterapia specifike, është një terapi e cila konsiston me dhënjën e alergjenit në njërë që të kryot një tolerancë edhe organizmi të pranoj si normale praninë e ti alergjenit. Kjo bëhet duke filluar dhënjën e alergjeneve, pi dozave më të vogla, deri në ngritjen, ku mbrihet kufini në një dozë mbajtëse. Imunoterapia specifike zgjatë 3-5 vite, Qëllimi I imunoterapisë specifike është që të përmisohen simptomat, të ullët nevoja për marjen e medikamenteve edhe të zvoglohet të rastet akute shkurja në urgjencë, për arsye se frymëzonja është urgjencë edhe shpesh pacientët që ka një astëm të pakontroluar përfundojnë me vizita të shpeshta në urgjent. Pra, qëllimi I imunoterapi specifike është që të bët desensibilizimi. Nëse ju kujtohet, kure dham një sqarim për alergjin dhe atopin në fillim, tham që këta persona reagojnë më fuqishëm se sa persona tjerë që s'kan alergjie. Pikrisht të qëllon, këtu qëndron edhe qëllimi imunoterapi specifike të kryohet një tolerancë, të blokohen receptoret për alergjen, edhe pacientit të krijoj një mënyrë apo të krijoj një prag më të lartë ndaj ngacmimit, sikurse tek pacientët e tjerë. Përveç eventualisht mund të shkak nëse nuk e menaxhojmë dhe nuk e trajtojmë ashtu siç duhet normal me rekomandim të mjekëve, ekspertëve, alergjin, a mund të ndikoj domethënë në gjenerimin e smundjeve tjera më serioze përveç që astmës? Besoni që astma është në top smundjet. Kanë edhe fatalitet, fatkecisht edhe po që kërkojnë veprim emergjent kur pacienti, sidomos janë statuset astmatike, në me thënë këto epizoda të shkurta, të pa kontroluara dhe të pa menaxhuara mund të na qojnë deri tek një status astmatik, që besoni që është një gjendje shumë e rëndë për të nxjerrur, edhe tek shoku anafilaktik që ju e njihni më,
varsisht se cila është arsyeja pse vjen, e njefni sa është e fështirë të menagjohet një pacient i tillë, po. Bjetona, po shumë e vërtet. Tek, ne deri tani kemi biseduar për alergjit inhalatora, apo të shkaktuara nga pneumoalergjenët. Kemi edhe alergjit të shkaktuara nga ushqimet. E njëjta bëhet diagnostifikimi, vetëm se tani ndron screen prist testi. Prej pneumoalergjenëve janë trofoalergjen, do me thënë janë substrate të ushqimeve të cilat ne i testojmë. Me cilat prodhime mësë shumë ti më kemi? Mësë shumë ti, po, zakonisht nevoja e testimit shfaqet në ushqimet e para që fillojmë ti marim, për shembull te fëmijët, alergjit në qëmsht, apo në laktoz, pastaj në grur, e kështu me radhë. Po, ka rëndësi shumë edhe nga mënyra se çka përdoret në atë region për ushqim dhe për punimin termik. Për shembull, ne apo jo ose thoni se foshnja deri në kaç kaç muaj nuk guxon të ha kët e kështu me radhë. Kemi piramidën e të ushqyerit apo jo? Lutem po, patjetër, për arsye se organizmi duhet të jetë i përgatitur në mënyrë që të zbërthej atë materie që e merr, në mënyrë që të ushqehet. E tek alergjitë ushqimore, fatkeqësisht, ushqimet normale përjetohen si abnormale ndaj personave me alergji në ushqim, edhe do të kemi shfaqen pastaj të simptomave që qojnë deri tek shoku. Për shkak të marrës së një substance që organizmi reagon në mënyrë të tepruar ndaj tij. Doktoresha, si do e kishit komentuar ju problematikën kur ndodhë që një person mosh me sata orës dhe pak e më vonë për një herë del se është alergjik në ndonjë lloj antibiotiku, ilaçi, se kemi ne edhe alergji apo ndaj ilaçeve të ndryshme, ose ndonjë lloj të ushqimit dhe për një herë në mosh mesme të shtyr, i shfaq simptomet dhe ky mund të jetë edhe rrezik për jetën. Çfarë duhet bëjmë këto veprime? Problemin kryesore kemi me medikamentet. Për arsye se alergjit ushqimore kryesisht janë alergji që fillojnë fëmini në momentin kur ka ra dhe sa më i vëndshëm të jetë reagimi, sa më i vëndshëm gjatë jetës, edhe prognoza është shumë më e mirë. Ndërsa kur ndodh në fillim, në femiri, në rinin e hershme, normalisht që kemi me pas një simptomatologji më të rëndë. Ndërsa, po vjen mirë shumë që i cekët reakcionit medikamentoze, sepse ato përbëjnë një problematik të madhe. Për arsye se medikamentet, kur nuk do të, nuk ka një test para prak që do të testohet deri në momentin kur ato hynë në organizëm. Zakonisht barnat janë haptene, do më thënë nuk e përmbajnë komplet strukturën e alergjenit. Mirë po, kur hynë në organizëm, do të lidhen me ndonjë substancë dhe do të mërinë peshën molekulare të nevojshme edhe kompleksitetin në veprim që të jenë alergjeni fuqishëm. E tek alergjit medikamentoze, kjo përbën një problem shumë të madhë. Mirë po, tek ata, po, trajtim me kohë, varsisht edhe në qëfar barna do të reagoj pacienti. Për arsye se janë disa barna që edhe rrezikshmërinë e testimit e kanë shumë të madhe, sa që nuk ja vlen të testohet nëse ju me anë të testimit juaj do ta sjellni në gjendje të shokut anafilaktik. Po, tek barna tjera, për gjitha mënyrat e testimit të medikamenteve ekzistojnë protokole të caktuar. Kështu që testimet që bëhen zakonisht janë testime të sigurta. Po normalisht nuk ka testim që nuk bart me veti rrezikshmërinë. Mirë po, varësisht se çfarë bari testojmë. Po e zëm tek tek rastet, për arsye se tek testimet ka rëndësi edhe mosha. Në moshë shumë të vogël testimi nuk mund të bëhet, as testimi as provokimi. Po dhe në moshë të shumë të shtyer jo. Atëherë në pamundësi të testimit për barnat e caktume, shkojnë me anë të metodës e eliminimit. Nëse kemi i përdor një bari që dyshojmë dhe kemi pas reakcion medikamentoz, atëherë ai do të eliminohet nga përdorimi i mjetutjeshëm dhe do ta zaventsojmë, siç është rasti tek antibiotikët, me një antibiotik që i përket një familje tjetër.
strukturisht ishte knasi që dëgjoj, duhet dëgjoj edhe një orë minimum, nga se është një temë për cilën me të vërtet rallëherë po dëgjojmë, a duhet më shpesh të dëgjojmë. Po po e shihni se këtu jemi në një hotel, në një takim profesional me pothuajse ku janë pjesëmarrës 1000 vet dhe është vështirë me të vërtet të zhvillojmë intervista më të gjata ose pa ndonjë zhurmë ose atmosferë mbrapa. Kështu që do duhet ta përmbyllim me kaq me shpresë se do ju shih do ju shoh sërish, do takojmë sërish dhe ndoshta në një emision pse jo të drejt për drejt në televizionin tonë. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësia ishte imja edhe më kënaqësi do të vi, do të shpërndajmë informacionet të reja, trajtimet në alergologji kur do që tjetë nevoja. Gjithashtu, faleminderit. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision, ju po e vërreni se me të vërtetë ne kemi këtu shumë mjek, shumë ekspert të fushave të ndryshme dhe do të kisha mundësi domethënë të realizoja edhe një sërsër emisionesh me tema të ndryshme me ekspert të fushave të ndryshme nga shumë vende, qoftë rajonit po edhe më gjerë, po për shkak se me të vërtetë duhet të keni edhe ju parasysh faktin se pothuajse 3 vjet mjekët nuk janë takuar kështu bashk me kaq numër të madh me prani fizike për shkak të pandemisë dhe edhe ne e kena ose e kemi më vështirë që të realizojmë më tepër intervista, nga se edhe unë nuk dua t'i bezdis shumë t'i ndaj nga shoqërimi, nga ligjeratat, po pse jo edhe kur janë momentet më relaksuese për ta, sepse edhe ata ka nevoj të relaksohen, edhe ata ka nevoj do njerë për pushim nga se kalua një pandemi, si që po thonë ata vetë 24-7, por gjithsesi e dim edhe ne, se ata pjesa dërmuese e mjekve kanë qenë këtu gjatë gjithë kësaj pandemisë për të gjithë ne. Kaq që për këtë emision shpresoj se patët çfarë të dëgjoni dhe se do i zbatoni rekomandimet e mjekëve, sidomos ata të cilët ndoshta e shohin se kolliten, kanë simptome, po disi nuk e din se për çfarë problemi bëhet fjalë, le të testohen, le të bëjnë testet e alergjisë, nuk kushton asgjë, përveç se do zbulojnë se nëse janë të prekur me alergjitë, mund të mbahet kjo smundje, por gjithsesi edhe të menaxhohet. Pra, kaq që nga struga edhe kësaj radhe, ju faleminderit që ishit me ne.